Unë them le të shkojmë njëherë në Izrael për të kuptuar edhe diçka më shumë. Good morning, David. Good morning. You live in Israel, I lived in Where? I live in Israel. I live in Kibbutz Alumim, which is in the Gaza envelope. Yeah. And for 8 months, we have been refugees in the town of Netanya, where we still are. Both myself, my children from two other kibbutzim in the area, Nirim and Kalmia, they're also refugees in other parts of Israel. Atëherë, Davidi po na tregon se jeton në kibbutz, por në fakt është dashur të zhvendoset për shkak të situatës përplasjeve në një qytet tjetër së bashku me fëmijët e tij dhe e quajnë veten refugjat. Pra jam tashmë refugjat në një zonë tjetër. What is happening? Is our people talking about? Is media talking about the attack in Rafah? Çfarë po ndodh? Çfarë thuhet në media? Çfarë thonë njerëzit? Çfarë po ndodh në Rafah? Well, as far as we know, first of all, let me say how sad and upset and our condolences with, I think it was 45 described as innocent victims of the Israeli attack a few days ago. 45 civil jet njerëzish janë vrarë, thot, në këtë sulm në Rafah, para dy ditësh. But can I say that this is a war, and it's in most wars numbers and what's happening is never known to the world until the whole war is over. Por kjo është luftë dhe në luftra nuk dihen shifrat apo çfarë ndodh në të vërtetë. Derisa përfundon. There are always innocent victims killed in wars, and especially when you are dealing with a terror organization. Dhe gjithmonë ka njerëz të pafajshëm të cilët vdesin, dhe sidomos kur bëhet fjalë për përfshirjen e grupeve kriminale, grupeve terroriste. Israel used precise bombs which were aimed at two murdering leaders of the Hamas organization. Dihet që deri më tani forcat izraelite kanë vrarë dy nga drejtuesit e organizatës terroriste të Hamasit. They were killed, justifiably so, and a piece of the shrapnel from the explosion landed on a Hamas ammunition warehouse, which they put next to the tents of the refugees, the Palestinian refugees. And that's what caused the fire. The Israeli bombing is precise. There is no other army in the world that fights morally. Absolutely fights morally and pinpoints the people who it needs to kill, unfortunately. We have enemies. Okay, let me translate it. Let me translate it. Atëherë, çfarë po thot Davidi është që është një luftë, nuk po justifikon vrasjen e njerëzve, por thot që në luftë fatkeqësisht vdesin edhe njerëz të pafajshëm. Sigurisht ky nuk është mesazhi. Maybe David, this is not the message that we want to give to the people, that in wars people will be killed. This is a reality. When you are dealing with a terrorist organization who hide behind civilians, you know what they want? They want that the headline in the newspaper will be Palestinians killed. They want it, the Hamas want it. Okay. That's exactly what they want. Okay, Davidi thotë që në fakt kishun i thashë kjo nuk është mesazhi apo jo çfarë ne duam të diskutojmë, që për të thënë që një luftë vdesin njerëz apo duhet të vdesin njerëz të pafajshëm, por Davidi nga ana tjetër thotë që në fakt kjo është ajo që po ndodh, duhet të flasim për realitetin, duke qenë se është e përfshirë një organizatë terroriste si Hamasi, një gjë e tillë ndodh, i bën përshtypje që shën nëpër titujt e mediave ndërkombëtare fjalë që Palestina po vritet, por nga ana tjetër thotë që situata është më e komplikuar se sa kaq. Pra ky nuk është i vetmi realitet që po ndodh në këtë luftë. Okay.